Të duket sikur partitë e vogla, qoftë partia Agron Shehit, Arlin Qorrit apo dhe Adriatik Lapajt, kohët e fundit sikur ka një mbështetje më të shtuar krahasuar me, po themi, vjet ose par vjet dhe sikur po themi, kthehet shikimi i shqiptarëve drejt këtyre partive të vogla? Nëse ne do të vrasim interesin e paligjshëm që i lidh shqiptarët dhe votuesit me partitë e mëdha, patjetër që njerëzit do të shkojnë aty ku e mendojnë që është më i aftë. Sot njerëzit shkojnë aty ku zgjidhin interesat e tyre. Do të them një histori që më tha dikush sot tavolinë. Mik nga Amerika, njohur me një ambasadorin ton të fuqishëm, i cili ka qenë në politik, edhe i tha për dikë, erdhi, tha, më takoj, tha, edhe më tha: "Faleminderit që më fute gruan punë, gocën punë, çunin punë", tha. "Por", tha, "votën këtë radhë e kam dhënë, vite për vite përpara e kam dhënë LSI-s", tha, "se futa", tha, "nusën e çunit punë", tha. Pra, kish dhënë një herë votën për këta tre të parët, për të dytën, për nusën e çunit, pra për të katërtën që i bie, ja dha votën partisë tjetër. Kjo është filozofia e votimit. Ose ne votojmë kundra për një atë që nuk e duam. Deri më tani është stigmatizuar Berisha, por ta më duket e tejkaluar. Na e bën Berishën për Ahmet. Kështu që ne duhet ndalim, s'duhet votojmë kundër, ne duhet jemi të lirë të votojmë atë që meriton. Duke prerë duart që futen në administratën e shtetit, në fondet e shtetit, duke e depolitizuar dhe dekriminalizuar policinë, që është shumë e rëndësishme. Se na është bërë krimi ta bëj kashillik tani edhe në 12 drekës, themi ne, ditën për diell, ne mund të sigurojmë zgjedhje të lira të ndershme. Është pika 2 e kushtetutës. Sovraniteti ushtrohet nëpërmjet zgjedhjeve të lira të ndershme, barabarta dhe periodike. Dhe llafazanët e politikës që flasin nga 300 minuta, as këtë nen nuk e garantuan kur shqiptarëve. Njeriu me vullnet e realizon brenda 3 ditësh të punë. Këtu mungon vetëm vullneti. Dhe asgjë më tepër. Ka shqiptar të ndershëm që nëse ju ofron me sinqeritet, je i besueshëm për ta, e japin jetën për Shqipërinë. Po sot për Shqipërinë e Zamir Manes e të Kastratit do mendohem mirë dhe unë, dhe fëmijët e mi. Pra, ne duhet të shkojmë drejt prerjes të çdo nyje urrejtje të lindur në popull dhe të prodhimit pa fund të njerëzve pa shpresë që lën vendin, të shkatërrimit të stresës mesme e të grumbullimit parave në pak duar. Ju siguroj se oligarkët e vërtet janë politikanët e mëdhenj. Unë po t'jap ty, me që po t'jap dhe informacion që ta kuptosh. A është e mundur që të bëhen lolët shqiptarëve edhe figura drejtuese deri në rang kryeministri nga ndonjë vend i Europës ose nga Europa qendrore, po them, nuk po jap emër. Kaq të pasur janë bërë politikanët shqiptar, janë bërë si këta të Katarit, që një vend me 2-3 milion banorë arrin dhe krijon Katargate-in me lobime të fuqishme parash në Europë. Këtu ka politikanë që kanë biliona, pra miliarda, nëpërmjet këtyre që na dalin si oligark. Dhe në vendin e tyre, këta kryeministra nuk arrin dot të shin lëmin si këtu. Mund t'ja ketë qefi, pa aty si lejon vendi. Prandaj të mora, ai kryeministri ose ish kryeministri nga një vend i Europës Qendrore, që ka qenë pjesë e një perandorie të madhe dikur, që u prish në luftën e parë botërore, ose për një mbasaj, në vendin e tij e ka respektuar ligjin. S'ja ka mbajtur me nderja. Po nga këtu i ka marrë këto dhuratat. Kështu që aty ka sistem. Nuk është sistemi i njeriut, është sistemi moral i fortë dhe ka një bindje ndaj ligjit që ligji vetë funksionon. Kur gjejmë pastaj, Paratë e shqiptarëve i pranon çdo kush. Pse themi ne, atë dhuratën e pranon dhe mbreti, po në vendin e vet nuk e ka atë mundësi. S'ia jep kush atë mundësi. Kështu që duhet ta kuptojmë që me paratë që na kanë vjedhur, na kanë mbajtur peng. Kanë blerë suporte dhe të huaja të dëmshme dhe për një kohë të gjatë na kanë shastisur, mbase jo mua, po shumë njerëz pa informuar ose të pa jo vetëm të pa informuar, po edhe të pa formuar si duhet. Kështu që unë mendoj që drejtësia duhet, për arsye se drejtësia na çon dhe tek e vërteta. Pra kur hapen dosjet, ne marrim vesh se nga kush llum jemi drejtuar, po jemi keq drejtuar. Jemi marrë në besë për të na çuar këtu, për të na marrë jetën këta. Edhe shkojnë rrinë me arrogancë këta. Kanë fytyrë këta të rrinë me arrogancë këta. Qeveris ti vendin më të varfër të dynjas e ke degdisur këtë vend që nuk ngjan as me një vend të pas luftës, që është katastrofë. Edhe janë dhe arrogant këta. I ka dhënë pse se kemi qëndruar si dele ne përpara këtyre. Se japin drejt vetes me ato parullat që lëshojnë, të ushqehen këta militantët, raca më e ndyrë e racës njerëzore janë militantët. Në kuptimin që këta militantë nuk ka rëndësi çfarë thotë, si është e vërteta apo e drejta, po ka rëndësi çfarë urdhri u jepet. Dhe lejnë atë refrenin që kanë marrë urdhër. Pra njerëz pa personalitet të tyre. Kështu që ne kemi nevojë të dalim nga militantizmi dhe të shohim realitetin në sy. Është mbushur kupa. Nuk mund ta telendisësh një popull gjithë jetën. Ose ky popull do shuhet. Mbase Zoti na e hap syt se jemi në atë moment që jemi më pak se gjysmë. Le që nuk jemi shtuar një. Duhet të ishim 70 milion sot. Po dhe ata që ishim, jemi pak se gjysmë. Maksimumi bëjnë sot një çift, bëjnë dy fëmijë, duhet të bëjnë minimumi 3, që të riprodhojnë veten e tyre dhe një shtesë. Dikur ne jemi shtuar çdo 25 vite jemi dyfishuar. Ku jemi ne? Një nga porositë që ka dhënë Zoti në Bibël është të shtoheni, shumoheni. U katandisëm të na drejtojnë këta. Që edhe familjen ta kemi të pamundur për të shtuar. Se duhet vetëm një perversitet i organizuar që ta degdisësh popullin tënd në këtë derexhe. Ku qeveritarët janë arrogant, këtë po e them me zë të fortë. Deri në arrogant, deri në pështirosje, domethënë, pështirësi. Duke shkelur çdo kod, çdo normë. Ne nuk mund të jemi lumtur, të jemi pjesë e një populli ku njerëzit të dërrmuar nga arroganca dhe fuqia e pushtetit lypin drejtat e tyre. Kështu që çfarë do presësh pastaj nga vota e një njeriu që ti e ke shtypur, e ke depersonalizuar tërë kohën? Pra duhet që ai që është lider i vërtet i thot populli ku duhet shkojë, e si duhet sillet, e si duhet ta kërkojë drejtën e tij, domethënë. Këta janë liderët, jo këta që tallen me njerëzit. Janë në gjendje të flasin gjithë ditën për moralin, edhe duke bërë gjithë ditën, gjithë natën punë e shejtanit në njëjtën kohë. Unë nuk e di se si këta e ndajnë veten në këto dy pjesë kaq të kundërta. Nuk ju plas shpirti? Nuk u lodhën duke aktruar kaq shëmtuar? Por tani çdo gjë që thonë ju ka dalë kundër. Janë të pabesueshëm. Edhe nuk janë as lezetshëm kur flasin. Ka kaluar deri në neveritje. Ne duam vepra, nuk duam më fjalë. E mbi të gjitha, shqiptarët i kanë të gjithë sytë nga drejtësia. Nuk na intereson më programi politik i asnjë partie. Të gjitha ka qenë dokrra deri tani. Me PD e me PS. Edhe jo më kot unë them, rroft PD-ja me në krye PS-n. Janë bashkë deri tani. Deri tani janë bashkë. Ku shkon Rama edhe kopea Ramës te Spaku, entuziazmohet Berisha. Po ku shkon vetë ke Spaku, Klith kundra SPAK-ut. Jo, kështu nuk vazhdon, me dy standarde boll. Mjaftojnë këto sjellje me dy standarde, ose deri dje SPAK-u u mor me Berishën, ishte rahat Rama. Kur i erdhi ke këmbët e tija, po se kemi bërë drejtësinë, ka bërë Rama drejtësinë. Kush e beson? Po drejtësia është bërë me 140 vota. Ku i kishe ti 140 vota? E dyta, drejtësia është atribut i Zotit. A thuje, ka ardhë Zoti në tokë, ka marrë formën e këtij? S'kishe mundësi Zoti të bëje 200 metra i gjatë? Pse e la me dy? Aq i vogël. Kështu që ai Zoti im ka qenë gjallë që kohën e Adamit, vazhdon deri tani. Zoti i shqiptarëve të keq ka qenë dikur i ri, po tani është plakur. Qoftë edhe të njërit krah dhe të krahut tjetër. Kështu që vazhdoni shkoni mbas idhujve të rrem, ju them militantëve, edhe ta pësoni sa më shpejt edhe në kurrizin tuaj, boll ke shqiptarët e pafajshëm. Edhe ju që i shkoni nga mbrapa Berihait në këtë mënyrë, po dhe ata që rini indiferent, për mua janë përkrahas direkt, jo indirekt, të së keqes. Shqiptarët kanë nevojë të hapin syt, thonë vërtetën dhe përkrahin drejtësinë. Mjafton instalimi i drejtësisë, edhe do të kemi benefitet në gjitha fushat, arsimore, sociale për pensionet, shëndetësore, po mbi të gjitha unë mu më re zemra ka arsimi. Të mos vazhdojmë të rrisim shqiptar pa dinjitet e të pa ditur, se ne na duket sikur dim, po jo. Ne nuk i themi të vërtetën shqiptarëve. Dhe kemi frikë, domethënë, ta kanë frikë nga e vërteta. Kokën me grusha e rrahin, kur dalin njerëz që si kanë në rreshtat e tyre, e thonë vërtetën. Dhe po të dali e vërteta reale këtë moment, se ku bazohet e gjithë politika reale, domethënë, në njerëz janë lyer me gjak, shqiptarët do thonë pasaj, s'pas ka qenë ashtu si duke. Në duhet kishte vetëm, ka ardhur një moment që shqiptarët ndaj tij nuk do vlerësoj më çfarë thot dhe foli kaq shumë sa ishte pa kuptueshme dhe pa pranueshme në këtë moment. Duhet të kesh një drejt morale të frat, të flasësh. Sot ka ardhur koha e veprave. Midis asaj që ai thot pafund dhe asaj që bën, ka një distancë madhe. Mos përputhje të madhe. Midis startit të tij në 2013 dhe sot në 2026 ka një distancë madhe. Dhe këto janë 13 vite të cilat qytetarë si unë i kanë të humbura, shqetësim e stres, ndërsa për disa palaço politikës kanë gjetur parajsën mbi kurrizin tonë. Dhe unë mendoj që duhet të instalojmë të mos marrë guximin dhe Rama dhe kushdo tjetër. Të dalin dhe të bëjnë më të mërziturin sikur i kemi rënë qafë ne dhe halli i tij se nuk i ecin mirë programet pa programet qeverisjes, që ka më i rëndë se halli jonë. Dhe për sa kohë që këta njerëz e ngrenë zërin më shumë se ne që jemi vërtet në hall, Shqipëria s'do shohë kurrë drejtësi. Edhe është e pamendueshme që ne të zhvillohemi duke mbajtur distanca të tilla me Gjermaninë. Unë nuk e di se si mund të ketë përfundoj një qeverisje shqiptare e tillë. Nëse do të ishte, do të arrim ta sigurojmë këtë informacion të saktë, kjo është mund të jetë një skandal, nuk e di se si do justifikohet nesër. Atëherë ku do shkojnë me shqiptarët? Nëse është e vërtetë kjo, i bie që ta shohim në Europën me dylbi. Prandaj unë mendoj që pasi ta marrim vesh është e vërtetë apo jo, ta diskutojmë këtë fakt guri, dhe nuk mendoj se duhet të përbëj lajm kjo pjesë, kur s'jemi të sigurt, është e kotë të bëjmë komente. Po ajo që unë bëj komente është që situata është më serioze se sa paraqitet, nuk po i bien qafë SPAK-u tyre, por është zullumi që ka vajtur aty ku s'mban, dhe unë kontaktet e mia që i kam të bollshme me partnerët më serioz, më dashamirës. Partnerë që kanë garantuar sovranitetin tonë deri më sot, nuk do ta falin kurrë kërcënimin që i është bërë prokurorëve dhe cënimit dhe rrezikimit të jetës tyre. Përpara shqiptarëve mund të hiqen arrogant, po unë besoj do të marrin një mësim jo të vogël të këtyre akteve. Edhe nëse flas them për të treguar që nuk kemi frikë asnjë lloj soji që mendon se mund të imponojë para shqiptarëve me arrogancë pushtetin e paligjshëm. Nëse mendojnë se na sundojnë me frikë, e kanë gabim. Do ta marrin përgjigjen dhëmb për dhëmb. Mendoj se e kam dhënë mesazhin dhe ata e dinë mirë që mesazhi im vjen puro. Me informacion të saktë, po dhe del dhe nga shpirti. Boll është boll. Bile kam bërë lëvizje shumë të pakta. Edhe e gjithë qeveria të ishte ndruar, me gjithë kryeministrin do të ishte prapë e pamjaftueshme. Është prekur besueshmëria deri aty ku nuk mban më. Për mua legjitimiteti i qeverisë është i tërësisht në dyshim. Kush është partiak të mbajë gojën dhe simpatitë t'i ketë për vete. Me ato që po bëhet, ne jemi më tepër se të velur. Nuk ka retorikë që mbulon këtë realitet. Të arrijmë ne të kërcënojmë jetën e kryetarit të strukturës. Është trimëruar krimi dhe i duket se varet fati i Shqipërisë prej tyre tani. Edhe në këtë moment duhen deklaratat e një kryeministri që në vend të marrë përsipër përgjegjësitë e t'i kërkojë falje institucionit të drejtësisë që ka lejuar që krimi të bëhet trim karshi tyre, po i hidhet atyre dhe ankohet për deklaratat nervoze të institucionit të drejtësisë. Ky është turp. Prandaj kam një mllef që nuk mund ta mbaj më. E po ja them para syve. Mos guxoni të provokoni deri aty ku nuk mban më. Ne nuk jemi skllevër e nuk jemi të pavetëdijshëm. I dalim, ajo drejtësi është e jona, nuk është e atij institucioni. Atë drejtësi e mbrojmë me jetën tonë. S'do pranoj kurrë të jetoj i qetë në një vend ku nuk ka drejtësi, kur gangsterët kanë marrë peng sovranitetin e vendit. As unë as familja ime, dhe as njerëzit e mi. Nuk janë, askush nuk është më i rëndësishëm se vetja ime, po që për të vlerësuar. Dhe nuk vë njeri sipër kokës. Midis meje dhe çdokujt tjetër këtu ka vetëm ligj. Aty ku mbaron ligji, atëherë fillon privatësia duke pasur çdokënd përballë. S'kemi lindur të skllavërohemi sot ne. Karshi spurdhjakëve që janë trimëruar me duke marrë miliarda nga buxheti i shtetit. Për këtë arsye ja vlen ta çojmë këtë mesazh. Drejtësia duhet garantuar. Unë nuk kërkoj, edhe në qoftë se unë do përgjigjem para drejtësisë, do përgjigjem, do i bindem ligjit, do i bindem institucioneve. Por një institucion që mund të ketë frikë një gangster, ky është turp i shtetit, ka rënë shteti pastaj. Ka rënë identiteti ynë. Ka rënë sovraniteti. Ka rënë nderi ynë. Ne duhet të drejtohemi nga ata të cilët ne i zgjedhim. Dhe jo nga ata që marrin monopolin e bizneseve edhe të rrugës, edhe të antiligjit. Antiligji që ne pretendojmë që duhet të jetë në vrimë të miut, na paska kapur thelbin e qeverisjes, edhe na kërcënon edhe prokurorët tanë. Megjithatë do ta marrim përgjigjen nga ata që kanë dalë për zot dhe garant të drejtësisë së re. Do ta marrin shumë më tepër sa mendojnë. Dhe do të jetë fatale. A është koha që të shkohet në zgjedhje dhe ndoshta të ketë një qeveri gjithëpërfshirëse që ta përgatisë vendin për zgjedhje të lira dhe të ndershme? Jo, qeveri gjithëpërfshirëse t'i marrin të keqen, se kemi disa hajdut dhe disa ish hajdut. Pa u liberalizuar tregu politik me një kod tjetër zgjedhor, të garantuar nga një qeveri e pavarur, pra pa u prishur ky duopol politik, PS-PD, të cilët në koordinim të plotë e kanë marrë peng vendin dhe po tallen me shqiptarët para syve të tyre, pambarimisht. Në mënyrë periodike. Po i besojmë edhe kështu hapur fare hajdutët e djeshëm sikur na bëjnë opozitë. Po merreni një nga një një pjesë të madhe të tyre. Pa u pastruar ata nuk janë të besueshëm të pushtet. Dhe pa marr, pa u shprehur populli si duhet. Në qoftë se ka për shembull 60.000 vota ky djali i ri, se s'po më vjen dhe emri në mendje tani. Lapaj i të marri aq deputet sa vota ka. Agron Shehu aq deputet sa vota ka. Po njerëzit duke parë që është ky kod është formuar një kod zgjedhor garant për dy forca politike, janë detyruar pastaj votojnë për një nga dy ose nuk votojnë fare. Ne duhet të lexojmë mirë që pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk voton. Ne duhet të tërheqim shqiptarët në vendimmarrje, të ushtrojë të ushtrohet sovraniteti i plot. Për dy ato parti që e quajnë veten pazëvendësueshme, që janë autor, ideator dhe aktor realizues të kësaj gjëme që kemi nga 91-shi deri më tani, kanë marrë vetëm 20 43% vota shqiptarëve. Ose dhe më pak. Pra e kuptoni, të dyja bashkë nuk e kanë mbi 51% të votave shqiptare, pra nuk janë shumicë. Pra shumica nuk është dakord me të dyja këto partitë. Po në qoftë se i mbyll rrugën zyrtare, e bën ligjin të paligjshëm, thua po shkojmë të shoqërisë së lirë, por me një treg të cunguar politik zgjedhor, ne në fakt vetëm jemi tallur me shqiptarët. Dhe për këtë arsye mendoj duhet të jem minimumi një vit, po unë e mendoj edhe deri në 2 vjet. Të një qeverisje fare të pavarur nga dyja partitë, të garantoj të gjitha reformat e duhura, duke filluar me zgjedhorën, duke dhënë një dërm krimit pa kthim, e sidomos atij të lidhur me politikën, duke bllokuar një pjesë të madhe pasurive që po dalin jashtë ose po rrënohen, shkatërrohen, duke zgjidhur probleme sociale, duke goditur monopolin në biznese, pra të krijojmë tregun e lirë siç kërkon Europa. Mendoj që kjo qeveri do të jetë më e aftë edhe për të shkuar drejt Europës. Pra programi janë 33 kapitujt dhe më e aftë për të hedhur bazat për një me standarde që të krijojnë atë paqen e gjatë dhe jo paqen e shkurtër momentale mbi kurizin e standardeve të moralit. Pra ne kemi nevojë ta ta bëjmë në këtë mënyrë. Po me gjithë përfshirë se jo, nuk jam dakord. Nuk kanë moral në këtë moment të dyja partitë bashkë të vazhdojnë më lojën e tyre. Duhet të flasin ata që deri tani nuk flasin dhe që janë shumica. Tani kandari anon nga njerëzit që nuk e duan më këtë establishment. Kjo epokë e errët e turpshme, e neveritshme e politikës shqiptare nga 91-shi deri tani duhet mbyllet këtu dhe sa më shpejt. Dhe kjo epokë nuk arnohet më. Duhet mbyllur kjo epokë e të fillojmë me një tjetër dhe drejtësia të flasi vënçe 24 orë 24, i dhem apo nuk i dhem Ramës, i dhem apo nuk i dhem Berishës, apo dhe Romeos bashkë.